më 26 nëntor u bën 2 vite nga tërmeti i vitit 2019. Nga kjo fatkeqësi natyrore humbën në jetë 51 persona dhe u dëmtuan qindra banesa. Pasojat më të rënda të tërmetit u lokalizuan në qytetin e Durrësit, ku përveç viktimave shumë të mbijetuar humbën shtëpitë e tyre. Edhe pse u bën plot 2 vite, në Durrës ka akoma familje që janë në pritje të rindërtimit apo riparimit të banesave të tyre. Pas 2 vite kemi pikën 0 kur ka tërmeti. Tani po doni tre ballë që më shumë si të bien gjithë vdesin ato që janë mend, të bien vdesin mëna. Se ka njerëz që jetojnë mëna, para si se s'kan rrugë ekonomike, s'kan gjana ashtu, edhe boni si ordan normalisht po jepet me kolpe. Po aty zoti shpisht po si dha çdo muaj se një kolpin fare të lirë. Kemi nejtë në rrugëve, llogaritën në shikon çfarë gjendje jam. As me përgjigje s'ka marr, as një lloj njeriu s'm ka ardh. Jam katastrof. Jam shumë në gjendje më akoma më të mjerruar, më të sakatuar. Jam shumë keq. Unë dua i lutem shtetit të shikojë gjitha kamet që kanë bërë gjithë jetën, aq më keq që ra tërmeti më nxorin në një rrugë katastrofe, të vëj dorë zemër të më japin strehim të jetoj me këto fëmijë. Ne kërkojmë shtëpi, ja ku jemi. Urdo. Na thanë që do japim qira për çdo muaj. Bonus qiraje nuk ne ka dhënë, kemi 10 muaj edhe pronarët na nxjerrin për jashtë. Ne kthehemi, detyrohemi, kthehemi në shtëpitë tona, vjetrat ja ku i kemi. Që flejmë këtu urdo, shikoj korridor, se brënda s'mund të futemi. Hajde shikoj, hajde shikoj janë krevatet. Qunim flejmë për jashtë, unë për jashtë, ja ku jemi. Bashkia duhet i fusi ato bonus të qiras me regu, sepse pronarët e shpive të nxjerrin po s'pagove një muaj, muaj e dytë thot ikë. Nuk është nevoja të presim ne të ndërtoj shteti. Shteti, atë buxhet që do hedhi atje, shkojt na blej shtëpia private sa dushka, pallate, gjëra. Pasojat e tërmetit vazhdojnë akoma të vuajnë banorët, të cilët edhe pas 2 viteve gjenden pa një vendbanim.